Jemi rikthyer sërish në studio të dashur miqe. Kemi folur për problematika të ndryshme në këtë transmetim. Sot do t'i dedikohemi sërish një shfaqje në cilën e kemi folur në startin e saj me regjizorin i cili ka qenë prezent në këtë studio, por që zhurma jashtë skene vazhdon. Vazhdon dhe sigurisht që ne sot kemi kënaqësinë të kemi një ndër protagonistët e kësaj shfaqje. Natyrisht ja vlen ta rikujtojmë për gjithë ju se vazhdon ende të shfaqet për publikun e gjerë, por më shumë detaj do t'na flas Njada Saliesi. Mirë se vjen Njada. Mirë se u gjeta dhe faleminderit. Kënaqësi është jona që të kemi në këtë mëngjes dhe mbi të gjitha për vlerën e veçantë që publiku duhet di se një shfaqje vjen her pas here dhe se fundjavat ende do ta sjellin atë apo jo për ta shijuar edhe në disa herë kanë mbetur. Kanë mbetur edhe 6 shfaqje gjithsej, do të thotë që këtë fundjavë dhe fundjavës tjetër, shfaqen në Teatrin e Komedisë në orën 19:00. Ata që kanë ardhur ta shohin dhe çka kemi mundur ne të bëjmë, të japim informacion nëpërmjet Facebookut, janë zauruar. Tani flasim për një publik më të gjerë, për një publik që i përket një moshe më të madhe, të cilët nuk hulumtojnë në internet. Nuk navigojnë, kështu që në këtë pikë duhet patjetër t'i kthejmë në vëmendjen e tyre absolutisht faktin që akoma shfaqjet sonte janë mbetur në Teatrin e Komedisë. Megjithatë, zhurma jashtë skenë është komentuar, është komentuar gjatë, qoftë në media, qoftë edhe tek publiku që e ka parë, qoftë edhe në grupet e gazetarëve që këtë herë kanë reaguar shumë mirë për këtë shfaqje. Pse? Pse gjithë është kjo? Është e vërtetë. Nuk kishte se ndodhte ndryshme, jo sepse un jam tepër modeste apo jam mendje madhe në punën që bëj. Po absolutisht nuk kishte pse ndodhte ndryshe sepse ka qenë një punë intensive. Një punë e cila ka pasur kohën e vetë të përshtatshme për të realizuar ashtu si duhet dhe jo për të dhënë shpejt e shpejt, për të marrë ato fondet edhe gjitha këto gjëra. Domethënë ka qenë një punë me përkushtim nga gjithë, qoftë nga trupa e aktorëve, qoftë dhe nga regjizori dhe nga Teatri i Komedisë. Ka qenë shfaqje, për të përmendur është fakti që ne kemi pasur një bashkëpunim shumë të frutshëm midis njëri tjetrit. Domethënë atmosfera midis aktorëve ka qenë absolutisht pozitive dhe absolutisht tepër në favorin tonë. Dhe kjo ka bërë që produkti final, dhe në shfaqje kur e shikon, duket që aktorët janë në harmoni. Janë mirë të komportuar me njëri tjetrin. Janë në harmoni me njëri tjetrin, nuk mbartin inate private që t'i shfaqen dhe në skenë. Domethënë çdo gjë shkon vajse thua, mashallah. Dhe po ta mos e bëjmë. Gjithsesi, regjizori na ka treguar në këtë studio kohë më parë përpara se të vendosesh premiera që është një shfaqje shumë e vështirë. Është teatri brenda teatrit dhe kjo e bën edhe më të vështirë dhe një gjë që më është fiksuar ka thënë që nëse Njada nuk është aty në vendin e caktuar, nëse kur Klevisi flet dhe e mbaron frazën e tij, shfaqja dështon absolutisht. Në fragment sekondë është gjithçka. Si është përballuar? Mos e vërtet, thash fal punës dhe fal përkushtimit. Është mos e vërtet sepse gjatë kohës që ti interpreton, dy partnerët e tu interpretojnë përpara skenë ti, avant skenë, jenë mbas skenë, ama jenë në skenë. Me dëgjim, me përqëndrim, me gjitha këto gjëra, sepse duhet dalësh aty në momentin e duhur, ndërkohë që ka një sinkron të papar kjo shfaqje. Nëse nuk je e përqëndruar 100% dhe të jesh e fokusuar aty, nuk mundet do të ta bësh ashtu si duhet dhe gjërat të burojnë. Do bëhen mekanike, pastaj do krijohet një ngërç. Fati ka dashur, falë dhe energjisë të aktorëve, falë dhe përkushtimit, që absolutisht shfaqja tjetë dinamike, tjetë me skena humori pa fund, ajsa... Publiko e ka kuptuar me njerë, apo jo? Ka pasur dhe thyrje të karingeve në tatë në komedisë nga të qeshurat. Është dhe për të mërmëndur fakti që në... Kjo është shfaqje, e cila qëtë nga opinionet e gazetarve, qëtë nga njerëzit që kanë ardhur e kanë parë, i përket aty pallatit 176 për nga e qeshura masive. Do të thotë është shfaqje që ka komicitetin në thelbin e vetë. Do me thëmë, kush vjen të shijoj, vjen të qeshi, vjen të knaqit. Ka batuta që memorizohen një dhe? Absolutisht po. Që mbetën në memorje. Absolutisht po, një ndërto është Lentja, për shumbull, ose Sardelet. Janë batuta të cilat ngelen, janë referent të gjithë pjesës. Absolutisht shumë e këndshme për të parë kjo shfaqje. Megjithatë ka një publik dhe ne e thamë që në fillim edhe duam të tërheqim atë publikun i cili në fakt ka qenë jo shumë i vëmendshëm për të shkuar dhe për ta parë. Çfarë është zhurma jashtë skene? Le të flasim pak për sinopsin dhe historinë. Është shumë e vështirë ta deshifrosh zhurmën jashtë skene. E gjithë historia ndodh në shpinë e dy personave, të cilët jetojnë, kanë shkuar për pushime në Malaga, në një vend tjetër, dhe kthehen në shpinën e tyre, ndërkohë shtëpia është lënë peng tek
tatim taksat. Ndodh që dy inspektorët e tatim taksa vinë për të inspektuar shtëpinë dhe i gjejnë këta brenda në shtëpi. Aty ndodh komedia, aty ndodhin situatat gazmore, aty ndodh çdo gjë, aty ndodh konflikti, ndërkohë që në shtëpi është dhe një majordone, një që kujdeset për shtëpinë, për mbajtjen e kësaj. Dhe të gjitha bëhen pjesë, kësaj vorbule, ndërsa në koncept zhurma jashtë skenës, sepse lakuriqi është pjesë, kjo që unë fola është lakuriqi, është pjesa që luhet brenda shfaqjes. Zhurma jashtë skenës është një trup teatri, amator, kuptohet, të cilët mendojnë se kanë bërë dhe fillojnë të punojnë, ndërkohë që absolutisht nuk i shkon ashtu siç duhet. Asnjë gjë. Raportet me regjisorin, raportet mes njëri tjetrit, raportet me veprën, çdo gjë bëhet lëmsh dhe kjo është personifikohet në zhurmë. Roli yt një ata? Ja, roli im, me çfarë për detyrimisht falë dhe moshës time, jam e destinuar të luaj vajzat koketa ose vajzat e çapkënë, vajzat. Por është e bukur dhe kjo gjë ta luash në rol pa diskutim. Absolutisht kam brenda shfaqjes janë dy role, është Niada me tiparet që i ka dhënë vetë autori në zhurmë jashtë skenë dhe Niada dhe Viki në Fare Lakuriq, në pjesën Fare Lakuriq. Janë dy personazhe të cilat kanë diferencë nga njëra tjetra, sepse Viki është çapkënia, është e hedhura, është ajo vajza që luan, krijon ngjyra në shfaqje, kurse Niada është një vajzë e hutuar, jo Niada, Niada reale, Niada personazh. Niada personazh është e hutuar, është gjithkohës një kovones nga të gjithë tjerët. Është për punë, fakti që 19 herë shfaqja ka qenë plot, në salla ka qenë plot, do të thotë që aty ka diçka. Dhe kjo është shumë interesant. Në fakt, vlen për të përmendur dhe se cilët janë të tjerët protagonistë, të cilët kanë punuar me ty kaq shpejt sikurse ti po tregon dhe që natyrisht vazhdojnë ende. Janë aty të gatshëm për ta përcjellë për publikun. Unë përmenda disa herë se mendova se mund kemi limit kohe. Absolutisht njerëzit që kanë bashkëpunuar kanë qenë njerëz tash mund të flas në superlativa. Gjë rastin përshëndes Dorian Ramaliun, Albana Koçaj, Julia Iliriani, Mërkur Bosko, Patriot Qipin, cili është edhe aktor në shfaqe, Marcela Lena, Marcel Rupi, janë të gjithë... Ka një numër i madhe aktorësh, duhet të thënë? Janë dikute 9 aktorë cilët punojnë fort për të shfaqe. Dhe na vjen mirë që ka edhe emra të cilët në vitet e fundit i kanë dhënë shumë teatri, duhet të thënë shpeshherë është ky termi aktor të vjetër, aktor të rinj, por që në këtë rast kur bëhet fjalë për profesionalizmin, duhet të thënë që të gjithë kanë të gatshëm të impenjojnë njësoj, apo jo? Jam dakord me mendimin tënd, sepse absolutisht në epoka të ndryshme njerëzit bëjnë karrierën e vet dhe kanë emrin e tyre. Pikërisht. Mirpo talenti nuk është, mosha nuk është matësi talentit. Aty falet e regjisorit është ditur të ndërthurë të mirë brezi i mesëm me brezin e vjetër dhe të rinj. Do thotë që çdo gjë ka funksionuar. Edhe kjo është një, besoj, ndër pikat e forta të cilat t'japin edhe suksesin e kërkuar. Absolutisht. Teatri, duket se të paktën, duke u fokusuar pak edhe tek karriera jote, ka qenë një ndër gjërat që t'ka pëlqyer ta bësh më shumë apo jo në vitet e fundit, sa afër je ndjer me teatrin nga ata? Është vërtet. Faljetesës time në Kosovë, kam qenë e distancuar për sa i përket teatrit, jo sa atje nuk jam marrë me teatrin, atje jam marrë me teatrin. Në këtë pikë, në kthim është dashur për hapë lajmi një herë që unë jam këtu, pastaj që të më ftonin. Se dinë që Niada është në Kosovë. E dinë se isha në Kosovë. Është dashur që të jepet lajmi që unë jam këtu, që të mund të isha pjesë e të nisë bashkëpunimet sërish. Fati ka dashur që projekt mbas projekti mos të jem bosh. Fati edhe puna normalisht se fati është fillestar për të. Të vjen po nuk investove më pas që të mban në treg. Ka dashur Zoti që t'jem treg edhe t'jem e kërkuar. Për aq punë sa, për aq teren sa ka Shqipëria për sa i përket art. Natyrisht, duke parë sfida përballet sot një atë një aktore e re në mosh, por jo në eksperiencë. Po ta krahasoja me Peshkun, është absolutisht i Peshkut, pret me gojë hapur ti hedhin ushi. Sepse është shumë e vështirë të jesh supermarket. Kjo që unë mendoj që duhet të jenë njerëz kompetent, nuk mund të shkosh ti si aktore trokatësh në dyert e sponsorëve për të dhënë për të kërkuar një fond X për të bërë një shfaqje e cila është fundi a fundit shërimi i shpirtit tyre. Në këtë pikë njerëzit duhet patjetër të investojnë më shumë edhe të ku të tregojnë pak më bujar për teatrin. Kjo është pika më e madhe në cilën çalon. Ti je gjithkohës në pritje për të ardhur. Mund të për të realizuar pra veprat tatora. Duke qenë se nuk je vetë dot iniciatore.
Megjithatë, brenda teatrit e sheh që regjizorët apo producentët cilët vën në skena shfaqje të ndryshme janë të përqendruar në një grup të përcaktuar aktorësh, të cilët i mbajnë rreth vetes dhe bashkëpunojnë, apo realisht roli shkon tek aktori i cili i shkon për 7-5 kut personazhit. Tani duke qenë se janë disa teatrë, është Teatri Komedisë, Teatri Metropolit, duke përfshirë dhe teatrët e rrethëve, ka dashur fati që klanet të ndrohen her pas here. Duke qenë, është punuar për shembull bie fjala dy sezone me një grup aktorësh, pastaj janë sepse edhe publiku vet ka nevojë për risi, ka nevojë për figura të reja, ka nevojë, nuk mund të jesh gjithkohës një staf. Edhe pse shfaqjet të ndrohen, është mirë se shfaqjet të ndrohen, absolutisht duhet të luajnë ujrat. Dhe kjo do ishte shumë e mirë, qoftë për publikun do të afronte akoma më afër, sepse duke qenë se po marrim një shembull konkret. Është një shfaqje X e cila është bërë nga disa aktorë në të cilën luajnë disa role. Pas kalimit të një kohe të caktuar, absolutisht ti ndron dhe disa njerëz që janë të mirë, që ndoshta nuk e kanë frekuentuar teatrin sepse nuk kanë pas informacion apo nuk e di çfarë, do përhapet lajmi dhe ata do vinë të shikojnë një adëm fillimisht, pastaj do kultivojnë dhe do mësojnë me teatrin dhe me atë çka realisht, e di çesh puna, teatri pa publik është i vdekur. Më thënë, emocioni më i madh i aktorëve është... Kur shë sallën të mbushon. Pikërisht, sidomos edhe në komedi. Duke qenë se ti merë spunto, ti merë gjiro, ti merë energji, pikërisht nga ato të duar tërkiti apo nga ato të qeshur. E duan më shumë komedim publiku shqiptar? Po kështu duke në shfaqe që kishën të pak. Kështu thonë, është një kasë i saktuar publiku i cili vjen gjithmonë në ndjek teatrin, pasaj njerës sporadik që hynë dhe dalin. E duan absolutisht, me dinë, sepse Shqipëria ka i shumë halë, ka i shumë probleme, problematika në jetën e përditshme, sa absolutisht çdo kujt i nevojitet për shumë një orë gjysëm, për të qijuar, për të knaqur dhe për të harruar problemeve të ndryshme. Në këtë fundjavë, le të themi orare, sukur do tjetë zhurma janë skene? Të premte të shtunë të djelë, ora 19 në teatrën e Komedisë, shfaqe zhurma janë skene. 3 ditë radhësi, por edhe fundjava tjetër të premte të shtunë. Dhe pastaj nuk kam zhurma janë skene. Pastaj mbaroj zhurma janë skene. Shpresojmë të vazhdoj sepse jam e bindur që në 5000 veta, që në 25 shfaqje që kanë parë shfaqjen janë shumë pak për ditur cilësinë dhe për të kënaqur. Dhe me thonë, duhet jetë më e gjërë kjo që. Duhet jetë më shumë se 5000 veta për të ndjekur zhurma janë skene, sepse është një komedi që të falë. Kënaqësi dhe buzëqeshje mbi gjithë. Është kthyer në kulturë teatri në Shqipëri, flas për publikun. Kam filluar njerëzit besoj, jo vetëm në teatr, po edhe në kinema, kam filluar të afrohen. Fal filmave, fal produkteve, fal nuk e di çfarë, po njerëzit ndjejnë etjen boll me komerc, boll me gjëra të jashtme, me gjëra spontane, të cilat lexohen aty, shikohen aty dhe humbin pastaj. Ka nevojë të shërojnë shpirtin aty. Dhe kjo është një gjë absolutisht shumë e mirë. Karriera jote do të pasoj me rolet të tjera, ke ditë shka në dorët pas zhurma janë skene, apo? Ndodhë shpesh, jam pak skeptike në ato projekte që vinë, se ndodhë shpesh që dherë momentin e fundit të thuet që do jetë një projekt këti, pas të momentin e fundit për munges të fondeve apo ditë shka e tjetër, absolutisht ndërpritet. Shui që më mirë kur të vi koha plasim konkretisht për gjërat që unë kam plan, se sa para praktisht që më ndalë një shtarë. Nga vjen mirë fakt që ka artistë cilët në mënyrë të vazhdueshme impenjohen dhe se më të bukurën për artin shqiptar, nga vjen mirë që zhurma janë skene vazhdon ende tjetë për publikun dhe nga vjen mirë që ne bëm një thirrje që ju të jeni pikërisht në Teatrin e Komedisë këtë fundjavë por dhe fundjavën tjetër. Faleminderit një ataj që ishave në studio, të urojmë suksese deri në fund. Fund të mbarë. Shkojmë tek muzika të dashur miq, më pas do të kemi publicitet i cili na çon më njëherë në minutat e fundit.